Ja, du helt moment. Spel där på på vi ni nåt typ på hop. På hop. Vad ska man göra? På vi ni nåt. Mer stoven. Se nåt ju det tjeckiska. Alla bo hit sen. Vad är det? Hade kock. Att jag är mycket. Hajde Mira. Julia ser bara. Tonen. Hajde. Hajde. Bravo Valde. Du där är. Du där är. Ikki vi ni nåt. Gjett hele gjikon, edhe po kama të bodo gjett, gjett i takja. Quvaldet, quvaldet se po hilaj, quvaldet. Jeft që unë, jo t'i bët, që me mbet let me. Unë gam, që shështë. Qu se bën hile, valdet. Qu kshële ku e komose se bën hilaj, qu. Quvald, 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 quvald. T'i bët bën hile. Po t'i bët në tu, tëk, tëk. Në po që me se t'i bët hile. Jo, o, ja. Sa mirë, ja, sa mirë. Po që oti njeri, që hinë mrena apeshe që vësës ja ka njësë me rënë e ishi. Po e vëllohë e gruve, së për më rritë asë mrena, asë jashtë e asë kërkon. Po njeri më së mërzit, shëqër zotit në pështaj djoli, se beli valha zdi që kisha bo. Po e valohë e grue, s'ke posë që ka me bunë. Se njeri pe holleve dhe pe teloshëve nuk po të ranajka. E kanë thonë, kur të vinë, si të kësijat, si të mirat, që di avderën se typen kisha e bunë. Nuk e di be njeri veç, kur s'ma kish marë menja që qëtë pushkë dikosh për qëto punë. Edhe më dhemë të bre djoli se e hangërat plëm pa pikë fojë. He më i grue, dy por pushki ke posë drejtume, e njona për tyne ka krisë, e s'po dihët cili. Po, edhe kë hajvoni unë, nuk u dosh me hikë tyne punve, e me nacin belekë shto, e zezdita për një e grue, kur ty me ndi që ka baj. Alla be njeri, me të thonë drejt, qysh mu kanë bëtë të losëm që të dy nuset. Me mujt e me dit, baba i cilës ka qitë pushkë në ven pa e lëshu se kësha lëmë. Djali e me hangër plëmë, e ato me najtë në shpetonë e me hangër buken tonë, se di. Shuj, shuj, se ka ndodhe maherë këtu farsenësh. Na këtu du në këqyru si qika tëna, se këta tri typen pëmënojnë veç hëgjimin pës pajt ditë sa u felë, e nuk e di nga mujnë me dole e pipusi. Qësho djoli? Po mirë bre mirë kështu nëmë, që e kom pak për dhemë, që qëta është dhe bukë përzi që të shkuve e luta. Në më do ka se pini, po më dhem të ti njëri. Edhe ajo mërzit ke bile tha, a pe të shiqër që më roki plumi muë e ju valdit. Ti më se mërzit e grue bo në fort, se na du më bot fort.
E unë e përshkoj e po flas pak me djolin. E pe veti qysh ka ndodha, ka herdha jo krizë, ma qysh u bon, e nashta e man mena i sen. E ti du mu bo fort dhe gjenë. A një njëri unë. Me detë për njëve. Ja krisa pushk e kosh ndere nuk u mërë për këtë punë. Qështu është, kur e din që janë fajtur, e s'kan ftyrë më më quë e gjenë e më më thonë që kanë abone. Qysh se roka, mire e milon ven, po veç e kisha plague. Se po ta qef, me mojta ta do dit pome. Smere cika e huj, e me quen shpi, pa vet njeri gjall, sikur me kon jetim. Po nejse, se për 100 vjet mo, qik nga ton s'ka me ik, pa izen e bogës. A më një bërbirë, a përforcu është heqë? Mirë, mirë, po. Qu bre bobë më së rinë e reagonë, se veç grotë rinë e reagonë. Qu se burat se kanë në menaj trotë. O bobë, e njëve doktorin. Tha menaj që shtu, shnu është ma letë, se po më i kemë bo ma keqë, nuk shnu është koma. E bërbirë, bre. A ke po në sen bre boba ditë? Ka krisi pushka, ka herra. Qysh ke puna se halesun pe di qka bo me këtë farpune. Ata dy port meq që 3 ditin shukot së përdejmë në në kërkun. Bob, Abdullahu në ka gjojtë. A ditë kër keba si gjemë nëtë, ka Jakubit e dyrtë, të lipi. U, hajde Jakub, hajde mërëna, që e më të dyrtë. Si, sa i ke punë qështë, hajde mirë si. Hajde. Jo, a ke matë i birazimin? Po mrena është me basin gjim, nuk, hajde, hajde rrina. Jo, nuk po vi, ma se të kosh të basa gjim aty, nuk po vi, po e po tani përësimi a dhonë me lazimit. Po Jakub, ma se s'po vje mrena, a mu ju natë përësimi a përcjel babas? Avni, ka erda u dhe se zatit Abdullohin. Edhe ka gjëron, po më vje me thonë, po më tha shkothu me lazimit, pe ditë sotit besë mo nuk e ne. Po Bob nuk mujta morë më t'kallzu, se erdhen shuk të valdetit. Hajde, hajde dollëm lujna, në të tashohë nuk mujna se e kim punën. Hajde, hajde se përshkujna nga të livodhi. Shku në Bob janë nesëm, se janë s'këna dit, asë në jërë së boj që këllaba bam, ka kris pushka. Edhe veç mu ka nëzik oma. Ushdojsh me Bob më t'kallzu. Ev, Abdullah, burri, ev. Unë pas ke pashti nërbes, pat lybes heq. E une, Bob, këso ullë e përqyre nga përshkoj të Jakupi. E përja që Jakupi nga vdullohet. Bob, une këtë vorë, si a folja vdullohet kërë, vese të më shnushët koma, me dërë temë këmë mërë hakë. As ti, e as valditi, pa izën ta me sen zëgëzën me bu. E di vetën dhe që ka boj. Ani, Bob.
Ju thira, tria për me fulli qka. Njoni bob, juve dyjo. Ka gju pushk në mu. Po, a i sëm ka plagës mu, po ma ka plagës vlaun. E në këtë punë nuk e falje. Pajty bëbëba jem se ka gjujt. Aje është i urt, edhe aje s'ka që gjenë që mu pajtu me juve. Aje normal u idhnu me mu pak, po pajtohet. Edhe baba jem, e di që më dorë shumë, e është pak i goqëm, po aje pljumë nuk ngrej. Edhe biri mas, se farpune e kështë kush e ka bo. Unë e një babën tem. Edhe ngo mirë, dash shumë, dash majem. Unë e kumë lanë babën, po për një burë nuk e lo kur. Majem menë që po të thëmë, se të kofë nevoja, unë e ka me nëzirë hak për ta. Ta dish mirë këtë punë. Qërë, qërë. Ti edhe për më kërcënën, a? E lovë jam që përri në ratë, gollës për keni, a? A i mirë që është të nëjtë ratë. Ka mujtë me hangër dhe i krejtë. Po, sa së bojë madhe këtë farpune, ke ku shke, lene me që kaqë. Shë, shë. Me që kaqë po thu me lonë, a? Valla, baba em se ka bo këtohen, bile i pari ardhëm ka bo për hajrë, edhe bashk i këna qitë kofët. Po të mësë rënderen për atë punë, baba kia ju ardhë veç për me fale e ka dole ka plagus që mësë me marrë veshna. E ojti që ke mirë, baba i kësojna, si burë atë orma ka bo për hajrë. Burë, njëherë kur të fëllë, nuk thejet për masë. Po dhe ti o burri jam më dosh me di që kur i ke pru tri gronë shpe, del na i unë leshe të tero po ngatë. E ti o bane mu më kalëzua? Esë një mrena me njëherë mos që shasë njënën. Nisë të piktuit. Edhe mone men, unë e kitë punë nuk e foli. Qyë që janë njëherë? Këti o bane mu më qatë spi janë. Mena që i tuk të ti. Jakobre, pëndina që të këna bokore e të këna lëhë me këtë punë të una. Po, ja ke njësë këse punë e du me qinë stanë. Me shkubre, Jakob, e me thonë Abdullohit. Kebre burë në bërtemin, që i ka në këtërë. Unë kështi në rbes, pa të lypë besheq. U që e më ka plagu djolin. E t'je dimbre, Jakob shumë mirë që pushka, pos me pushk lëvat. E unë e këm prenu ato për mik, a e më ka bu mua në mik, pa doshtune. Mirazim, je ka gutë është pak. Shqyrë që aje punë nuk o bo me modhe. Pa petë kësoj punët dyqyrë dhëtë njësit rrethën, edhe me pajtë unë. Ka herë atë për i fletë dhe fjallë, po ndo këtë ma zisa vëllohi. E, qikën e tina të ekin shpe. Këtë punë mësara. Edhe një punë, kërejt ju me dollë më vronën e veti. A petë qare s'keni lojsh pa unë që në prajnë burrave dhe me pajtë unë. Po bre Jakob, një meja ka morë qikën. Unë e s'më me thunë që ja ka morë dhe ja ka ikë. Po qikën ja ka martue. Do me thunë nuk e ka që njërzue. Asë tyrën s'ja kena morë. Asë në mejtë se kom që mi ashtu mejtën. E ajë nuk është tiri me quë me ngre pushkë. Pa me nuk është këtë punë. Qërë, dhe ishta me thonë edhe qka. Gjithi një konë shpi e modhe, e shpi në zonë. Edhe, nuk jeni jo qasi shpi e që mi bo me, që me shkona atjertë. I një konë e rënek, jeves për ma hollë, po edhe për katunë.
E këtë punë, Milazim, le që do të me peshot, po u kam mirë edhe më smugut. Jakob, ma pas hatën vesh një tru, që e shko e krye këtë punë. Sa ma shpejt ma mirë është, se unë e jakëm qitë dy kohë shta krysë, e di unë e shka baj. Ani, kësmet Allah, në ditë së odit, ko me shkue edhe me takri këtë amanet. Unë e përdi që po të luodhi, po amanet në ekipe mi e sa ma shpejt me shku. A përdojnë e në pëllito? Ja, vesh dhe ujë e nënë. Ha, birë, ti veç u jitë, pi. Ja, floka më dolejnë. Mare, birë. E nëra të bëjnë i kafe? Nënës do të zëjherë. Në më shme gjithë dikone më ma pru, ma mirë është për nëmë. Se qka atë përjetu nëmë. Ty benon, keq me thonë së një mnuse, po babaj sa i ka gjojt avnin? Jo, baloha, jo i konot. Avnija ka hungër pa faj, se burrin të në kanë morë thonë. Po në s'kan thonë pa dihova. Dvëllit i honë mëllat, e të majve i pihin dhamët. Vëllove e më tri gro, e onë e ho plumin. O birë, taksirat e ke pas, pasha nëmë. Edhe vëllove jëtë, nuk e ka ditë që ka me jartë kjo punë qështu. Oj, nën, e që ka bëve tash? A që shë vinë rrëtë kësoj punë nga? Beso, u konë mirë mi thonë babës me që nëjë kënë të baba jame, në ashtë të pajtohet. Edhe gru të hungjëm që të pak. Jam mërzit shumë sot, shumë jam mërzit për atë qik. Po ngon burë. Po, po, të të ngurë. Ajo, iku, nala e mura të farë burë, po, duhet mi a falë. Duhet mi a falë se vlade kemi, ka gabu. Ka gabu, krytë njerës gabojnë. Duhet mi a qelë dherën. Nuk duhet baba mi a më qelë. Fale, fale o burë. Gru, më ka marë malë shumë. A me nënë ti që musë po më dhamë zemra për ta, s'ka pas nevoj me ikë. Kur, as unë, as te, s'ja kem prish. E di bre burna, po veç një e kemi. Na dytë kemi punu, jemi rëpat, jemi mytë, me rrit atë qikë, me bodi kuship, gaboj. Gaboj, po. Unë jam plak. Du me pas nga dhe veti kur jam smut. E besa, kur shtrina me dek. Kom qef me dek në prendësaj. Nuk është letë asë me a falë. Te din që ato në halku. Abdullahi a falë ju tëtë. Së përka që ka ju banë atyni. E unë ju këmë qu fjale, i këmë shti nërbes. Ska këthim mrapa, jo. A,
Jo, bur, jo. Mos e merat vendim, halku. Halku folin gjithë ditën, e une gjithë natën ripa gjumë. E menaj, a ka me hongër, a ka me uvesha, a ka me kon me fola. Jo, bur, jo. Duhet mi a falë gjithë gabojnë. Une nuk ka me vladë. Nuk kam e vlad me jam shel derën, duhet me ja fal. Gru, qutë shkojmë ti mrenda se përbjen ka pak shi, se qi ka mirë është. E di unë. Patë mëndaj kushës a mi qirëve. Unë nuk unë po kur kushua valdet. Po, qysh është avnija? A është ma mirë, bret? O, a i mirë po thot, po, edhe mi i ki tha, repu shopak, vjetërë në rotë, do që shola i kalen. O, mërë të gjollë, eftaft ishtë dejka. O, kur e kom po që ro avnija, kur ka kërsit pushka, ka ushtu moli. A e din mërë që ka mujt këtë dhe më në vroqët. Allo, sa mi qashtu është, pa e më ka posë në thëmë, e hangër amnija pa faj. Po që është e kebab gjyshi, gjithi pa faj shme janë. Dë vëgli ty, hojnë dordat të majve i pijen në nëndë. O, që ata për thëmëne, që ka mujt tanë dhe më në vroqët. Qashtu është, po kere ku të thejet gjanë rukë sa dushë. Unë me pas dit nuk isha dollë me juve me lunë livan. Unë din e thira. Kish morë traumë djoli. As në uve s'po gudzoj ke me dollë. E teja ke menu valdet. Qa do me botash? Bobo është të mirë me këtë farë pune. Mu edhe anë nisë. Në ka hamës me dollë për shpis. E isha Allah i në reqë. Se bëllë keqëm. Mire ki. Se me lazimi është i vjetër i di punë të ma mirë. Po, valdet, ketë katunin për flitit që avdullohi ka gju. E pa të mzatejton edhe humdia. Vallohi na pa thonë, që kur se lo pa gju pushke me vro. Yeah. Veç po që gjunë, avdullohi, kur menë se kësha bo këtë punë. Qëka për ta mërë menja ty? Sa me, as mu hiq menja, as ma ka mora i qëtë pushkë. Veç që ma këthen pushkën a i mu, veç le të monë menë. Kuna i ka këthi pushk. Valdet, mos ka po më gutë me bëhon ajë budalaki. Po ngërë milazimin, qysht ka thonë milazimin, qashtu mos ka bëhë sen me qëpurth. A më revesh? Jo, s'pa qëpurthi kur gjoveq. Keqim ka konë. Leni herë shukat. Qybe me shukat sa me? Vesh milazimin ngërë që ato, se ajë desenet ma mirë si krejt. Nëne, të rëmë të kalzu diqka. A i gjalliot për që ka bova ki që kjo, as të onë, as të selvejti që trinat nuk u konë, vesh të rifadija është ka rënë. Hej, zoti juve, zdi qka ju boftë. Po që shbrebi po ju bjenë men këtë ciklet që e kam une, ma më thirë për këto punë. Une thash për qka i një të më thirë? Ujnon, a i po mdo këtë është nga dënu, po nuk do që shto, du të me ka një njëtë me të trijatë. E ju me bo që shpo bënaj, që shi teket? Nana njëheri ka kalzu atina. Edhe ju më nume i një muë. Që shme ja bo? E nana për shdo jovë nuk mundet mu morë me to e mi kalzu me thonë shkote ajo, jate ajo. Edhe ju dosht me menu mirë kitë punë, kure keni pranu me morë burrë ato. Po i nënë, po edhe najna ordë me konë grotina, e ju me konë nërtoke, kur se kena di që i mërë të trijat. Plus kur kena orë nga ka rajt, tri javë nga ka rajt, këm pasun i këm gjithë shka asan, për a shpirtit s'ka posë. A po, ju për pasun i do me thonë e pas një mora, e hojri një apofshi. Pasun i a shkon e vjen bjo. Ujnon, du shmu mirë me këtë punë, ti e zveja shpis, edhe ki djallë, falë me ta. Nëna zoja shpis u konë gjithë, edhe ka me konë, dine këtë punë mirë,
Për te sa të më rejh një damor, dine që gjithë unë e kam e kone zoja shpis. E për me burin e juv, mirë në vesh ju vetë me ta, kur ma për kitë punë më së më thirëni. Po të paftyra i shiko. Hajti, hajti. Se të kofë shumë gjallë, s'ka me të rejh shumë ajda morë. Shpejt kena me ta nalë. E kështyru më tani kushka me kone zoja shpis këta. Mirja bënë të bëjë rëtoke. Gërgjur ka plak. O, vëlla! Hajde, Jakup! Pa jek sajde? Po, po. Jakup, a jesi? A i mirë si. A mu jerde? Që ka dali kur i rosh pak, trup që tu e... Po, po. Ani, hajde, hajde imrana. Por im që tu. Po, unë zishtu ma mirë. Po, thua? Ola, vishë. Ani, që... Që se e kam i cungë qëtu, e bja qëtu edhe ti. Evo, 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 Jakub, shoshi. Jakub, a e mu i dole mërë burra që shia? Qa ka të rej mërë, Jakub? Alojnë Abdullah, më porositi mi lazimi. Më tha prej ditë e sotit mu besë nuk i. E ka thumër, Jakub, pa i fort ka pa da i ko ka bra, ma ka i kësiken pa më vetë heq. E tash, pa i bo san, me mështi i nërbes. Jakub, jo, jo, nuk e kom menën mi u mshel, as i dakik. Unë nuk i kom bërgj, ajmë ka bërgj mu. Ma ka i kësiken pa më vetë heq. Qysh bre po thuhe pa i bo san? Qysh po ta zegoja me thonë ashtu? Po ti e qu, ja ke gju me push djolin. Edhe më sarroni punë, ti ja ke vro, po zotja ka volë. Nal, nal, sans po të marrë vesh. Kush edhe cilin djolë, qka jetu i thonë, bre Jakob? Po unë s'den këtë dakik gjujtë konë se kam. Gjo për këtë punë s'po dikna. Qërë, Avdulla, burë që o burë, kër e gjunë guri nuk e më shifë dhurën. Ja, po do me thonë që nuk e ke plaguë djolin e milazimit, avnina? Qyre, që po të thamë, unë e kam punë me valdetin me dhondrin tamë. Pse mi gjujtë unë avnin? Për shka? Jo, jo, ti mirë ki. Se ti valdetin e ke gjuhë. Pa ta të dytë një kom bashkë të lujtë avnija me gjithë valdetin edhe e ka rukë avnin. Qyre, Jakub. Pushka jeme nuk ka kris hala për këtë punë. Se une ku ta marrë në shej, nuk e huqi. Po, thuj milazimit e atyne, që ju ko kinë bele me najkon tjetër, e mos mu kap një mu, se për këtë punë, une gjonë s'pa dikna. Nga vdolla, pa jetë qaj që e dollë të në përkatone ke thonë që kom e qitë pushkë. E kur ke thonë së kom e lonë pa gju pushkë për këtë punë. E qka i thu ti kësoj punë? Bo një selam, milëzimit. Dhuj pushka jeme nuk ka kris hala. Se me pa kris pushka jeme ti e kishë shkomin paradere hala.
e pushka Avdullahut nuk ka kris. Unë, o mirë ti Jakob me i thonë, që këshyrë me kanë ki të lashe, e ku i ki hinë megja, se unë e denë këtë dakek gjusë kam. E, milazimi edhe ti nuk po më gjeki mirë. Unë nuk jam ai që e bëj punën e më shefi dorën, po ju rrisë e më përbalë. Mirë, mirë, po kush ka mëjtë pro me gjupushkë? Për ata, vetëm i lazimin, mos e më vetë mu.